shku një kundërshtar tani në kudo, shkoj e përqaj, si ta përqaj që ki kolej, mëse ne lunë, si macja me rogzinën e kemi një shpreje në më ta, dhe me ne janë të lujtë, që shtu janë të lujtë. Pse? Sepse një parti, ashtu anë si një shpi ose një familje e madhe, në qëse nuk ka regullë, nuk respektojnë regullë, ajo shpi nuk kes për para. Ajo familje e madhe nuk kes për para. Ka zona ju në kaluma edhe ka zona ju e dini se sa rëndësi kanë pas familjet e mdhaja, sepse e kanë marrë dikur kur s'ka pas shtetë, sa kanë shteti i fort familjet e mdhaja edhe familjet me peshe kanë marrë pjesën e nacionalizmit, e të luftës, e të regullet, e disiplinës, na, ku ka pas regullet, disiplinë, ka pas përherë, ka pas progresë, e familjet e mdhaja kanë hecë. Tu e kemi halin dhe për këtë mund pakën personalisht ka që shumë vjetë, dikush mund këtë dhije këtë në media, që kam shenë shumë agresiv. Jo agresiv përsa i për këtë faktit që unë kam kërku diçka ose për Lulzim Bashën ose për dika tjetër. Kam qenë agresiv vetëm për faktin që kam thonë, ore, qa ka si ka mundësi, nuk e gjithpejmë të regula në shpinë tonë. A partia demokratike, ka emin demokratike. Mas 30 vjetëve, mos të ketas një regullë në këtë shpinë nuk ka nërmanë. Unë ja u tregojtë se s'ka regula, se e kam provu vetë në kurris. Dhe kjo punë nuk ka se ka fillu të vitet e fundit, po mungesa regullave ka pas kod gjatë që ka po këne ka funi fillu në dhe kemi fillu dhe kemi thyrë regullat shumë. Në 2015 në maj men ka marrë, kemi pas i debat shumë në madhë, kush ka qenë me pushtetin lokali, nështë ta mund në këtë në gjuhë në Tiran, kam qenë podium me Lulzim Bashën. Dhe i kam kërku Lulzim Bashës të futim në reformë territoriale, mos t'ja lam dore dinamës, se thashe i kemi vujt njërë në shpinë me salibërishën këtë punë, kërna thëtë mos votojni për kushtetutë, në mëse në mas 2 vjetë zbërtit të kushtetuta. Kushe ma me në historinë, ma me në 2008. I tha, kretë demokratin, ju hapëm shumë probleme demokratëve, se u evidentu në gjitha të që ishin punë, nuk shkeshin me votu, e fillun me pastru ratë për administratën. Qa do të janë levizit gabume që i vujnë demokratë në fund fundit. Ka marrë në Shkodër në fund reformës territoriale, më thotë Lulzim Basha duhet me shku me emiratur reformën territoriale, kishna 3 muj që i kishin bojkotu. I kam thanë, kryetar, jetëm thanë me shku mu bo rezil në Shkodër, po me qenë sa urdhër partije, po shkoj. Ma vonë në anodhi me 2017, sa Liberisha ka qenë shumë autokratë, mrena partiz demokratike, ka pasë, sepse ka po një njëri me që me hecë fjalla, i hecë. Po që në 2017 me ndodhë që më urë më bo listat mrena një natën me një zyrë, pa pyjtë kërkan strukturat, nuk ka pas bo vakim në herë në partinë demokratike. Gjeditën me më thanë ti mua tjetrit e tjetrit, hajtë se unë i di regullat e partisë e po bashkohëm së progrezanin, po njerëzit që shojnë atë jashtë nuk kanë besim motë e ty. Se regullat kryojnë besim, që se diku shenë nga jashtë, që këto, kjo parti funksionon me regula, ka besim me të mjekë mrapë. Iku 2017-a. Thil, zjedhet e 2018-ës për kryetar partije, unë majmen një rast në Shkodër, nuk e dishin 12 orë për para kush ka me kandidu. Se s'po futën në vene tjera. Për 12 orë para nuk e dishin kush kandidon në fund, 12 orë para qitën këta mullin me atë qobën. Me Ramis qobën. S'kish bo vaki në herë, ja u anë këshin pëse kanë 10 ditë kohë me bo fushatë. Sepse kur hapet një garë, nuk kam e qitë 8-12 orë emnin për para, është këtë qitë emnin mu votu. Unë e kanë gretë zanin, shumë pëse kanë gretë zanin, për qështu shkën të u shkatru kjo shpia jonë. Kur s'flet as njani dhe shojnë se që anë të nodhe, s'flet as njani se kanë interesin e vetë, njani mu bo kretar bashkije, njani mu bo deputet, kjo nuk kanë normali. Hecim manën 2019-ën. Në 2019-ën unë kam shku protest në parë dhe kam dalë atje kur ka thëbo thiri Lulzim Basha se i kam kërku Lulzim Bashës, braktis parlamentin. Kanë dërtu e dirama shtetë mafios, nuk e mund të të me vojnë. Ky shtetë mafios në 4 randë e një situatën perfect. Nuk kanë nevojë këto me shku me blenë kretë Shqipnin. To e din duhet me blenë këtë qendërvotimin, këtë qendërvotimin, këtë qendërvotimin edhe i kanë shku i kanë blenë. I kanë përdorë, i kanë kretë mjetet këto me arrit me blenë, sa votat dunë për me fitu. Lulzim Basha boni shumë mirë për mu që braktisi parlamentin, se ka qenë të netë si kukëll aty mrena. Dhe ka pas drejt në Zotit me e braktisi. Po kur ta braktisish parlamentin, duhet me e logarit që mos më këthymo në parlament, mos më këthymo të zyrat e PD-s. Me shku me fletë atjetë e kryeministria dhe me arzu e diramë.
Se i ke hy një aksioni si s'ka, i ke hy ndeshes me e marrë, kush a marrë me boks e di, i ke hy me fitu me nokaut, s'ka më pun pikësh aty. Dështoj edhe kjo. Po falja e bashkive nuk ja ka falë kërkujset, bashkinë që e kam njësa fetgji, që unë atje si na e ja ka pun kretë bizneseve shpirtin me dalë. E këtyre, atje në kukës e ka bojë dhe, e kjoj Lulzim Bashën, nuk e ka bojë dhe rama kretar bashkije. S'ka pasa si lëshanë si mu bon sa fetgjici, ose shumë sa fetgjica në përkretë Shqipnin. E të Shkodra krasisht kam jetë e partijës demokratike, sepse e ka pas marra e kandidati e partijës socialiste. Nësë kishë bërë në erë vakim me e marrë e majta, do të bëjt e vakim me e marrë këtë ratë. Ta shi këto gjana që i themi në nuk i themi se du me përqa partijën demokratikë. Po i themi që dëshdo ku që vjen kryet partijës demokratikë e mi thërë mene se nuk kam në bachet vetë, as në shpit vetë, as në prënë vetë. Ku shqit në kryet ka 4 vjetë me e drejtu me lëshur radhën tjetër. Në që sajë sukseshëm i banë te, që sajë sukseshëm i dëna i bëjnë edhe ma shumë. Që i kemi kërku Lulzim Bashës? I kemi kërku Lulzim Bashës që o e një njërë si hup njërë, dyërë, trejërë hapë më burë kraunë, se ne e një dësha mirës. Kushtë do tjetër mund, ne kemi me mështetë, që shë mështetën Lulzim Bashën tjetërën? Se i kemi dëtyrë ata që vjetë në kryet partijës me mështetë. Po ka regula kjo punë. Këto kemi kërku, këto regula nuk kemi kërku ne e gjatë madhe. Dhe me, edhe në faktin që ka disa kandidatura dhe po bëjnë fushata, gjëja më pozitive që kanë ndodhur më herë në Partinë Demokratike. Po a di çam ka bëu vaki mua, më ka bëu vaki që më kanë ecën kot komunizmit, e kanë pas provuar kot komunizmin këtë punën e tëçmës me ta fshin emrin mës me dhan llogari. Shkon dikush aty të thotë un kam qenë ngar. A se kam vujt hiç ata pse jam ngar. Del dikush aty të ta kenë fshin emrin, pse? U bën 2 javë që i pyes gazmen bardhin, i thonë ma bën me mkazu, brevës një arsyje, edhe s'ka ma si dojë problemi, mkazu të heqa për këtë arsyje. I di partia, thëtë këtë punë, përsi nga partia punës dhe thani di partia. Po tjetërin që i kërkoj një copletër e nuk ta qetë kryesia e për dëshës një copletër. Po diskutëshim qëpar me kryetarin, tha kam gretë arkivin, se s'ka pas arkiv. A di qa bën pakit e Partia Demokratike, sot. Partia Demokratike me liqë, është regjistru, është me liqë dokumentin e fundi dërzum gjukate ka 2005-ën. Pra kretë veprimet që ka ndodhë Partisë Demokratike me liqë, me bo më shku me janë kimu në gjukatë, si që kam anë kimu në, me drejtë, se s'kam pas gjukatë në parti, kam shku me janë kimu të gjukatë a partisë, më kanë thanë Ristani, nuk kemi gjukatë partije, se kemi 3 vjetë që e kërkojmë dhe nuk ka. Gjukatë a partisë nuk kanë e gjukatë e madhe, po dikush me ta bonit pa drejtë, ke drejtë me thanë, ama gjukon, se këja normë zakonore jona me mira vjetë, kur dikujt i bonit pa drejtë, ka pas një plejtësie, ka pas një kuvend, në cili e dajke ka e drejta. Ta shi me shku në gjukatë del, statuti i fundit i Partisë Demokratike, pra kushtë problemet e mrenshme, nuk ekziston, nuk jam të rajnë. Nuk ekziston një dokument. Me po me shku me hy me pyt këto deputet të në parlamentit, ka një regull, jo se kam në përshëmulli kam që shumë vetë kësaj punë, po në anodhi një fenomen, votu në 6 deputet të në Gramozruqin për kryetarë kuvendi, Gramozruqin që ka për masakrën e dy prillit këtu, dhe nuk u bon asë një analizë, nuk u morë asë një masë. Dhe unë personalisht kam thonë, hap një vla, kush janë agentat sigurimit shtetit, mos i qënë një parlament. A i halli manë këtë në vërogjës sa si ka bo njerës. Po jo në parlament me i futë, pse? I merë Gramozruqin telefon, ja u kalëzëm pse u dënimi, shkën një apim votën Gramozruqin. Na e kena qurë në parlament me shku me qëndru, a fakt kjo si ka ndohë. Ta shi aditi se i keni prapë në parlament s'pi unë atë sigurimit shtetit në Partia Demokratike rrëth, të pak të 20 vetë të thut janë deklaru, një dhe ti një unë me pse u dënim. Po e mra po të thëmë, a dëmë, a ki qef me të thanë? Jo, po në dash me të thanë që po të thëmë, unë e një dy që janë të akuzun publikisht me gjitha gjonat e dhe... Po s'po futëm... Te kërësia e kënë të tiranë në jërë? Ja, se më kënë. E kënë? Jo. Pas që e le 28 bashki që i potë me ilëshurë? Jo, nuk jem kënë, e herë unë së më kënë. Asë unë së më kënë, asë... Jo. Në kryesi për me t'hip, në kryesi duhet, a di që është më ka nëllë më në kryesi e jo. Që ta kalëzën, një kukës janë është bo në kryesi e dhe kam shku një uru. Ishtë dala nuk ishtë bo në antarë partijë, e kishin marë në 2015 e bo në antarë kryesi të pëdëshës. Ty bravo të qofë, menë s'ki hiqë, kontributas një dikë të pëdëja, kanë marë, kanë bo me njerë, kanë hip të në kryje, e unë kam 20 e sa vjetë që punoj për pëdë, edhe nuk mund jam afrua s'këshillit kontarë. Kanovë, dhe kjo anëgjare që kanovë,
Po tash kshu kanë ndodhur këto punë. Pse ne vim? Nuk e bashkojmë Partinë Demokratike, as nuk e fik Partinë Demokratike as një individ. As Lulzim Basha, sese ka fik as Josefina, nuk e ka fik as Astrid Patozi, e as shumë e shumë ministra që kanë ikë. E me ikë na me artë tjerë nuk fiket, po Partia Demokratike asë edhe puna asaj shpije që rrejmë kam që fse ka regullë, që fse ka themele kurri. Nuk e nërej që një individ këtë punë. I njëjë me 10 njërës që dhëtë me ikë Lulzim Basha fiket Partia Demokratike, njërë kanë pasan me ikë Sali Berisha fiket Partia Demokratike, ta është Lulzim Basha. Na njërës i vëmë krije, nuk i vëmë ecë me metodën e Enver Hoxhës, që po i ku filani u fikë dynjaja. Sola, plak, se regonë po shtone, a i dhe para vetëm. Jo, mirë, da, por ka pa zhvunë. E di në të shtatën që që ka pa zhvunë vetëm. E kam pa që që ka pa zhvunë vetëm në të shtatën. I kë, ja përsejnë e kolonë do. Ta shi po ta them një lafë unë e ty në të shtatën. Nuk po him ma ne me gjithë ata unë ta për... Unë ta kujtova në të shtatën që që ka pa zhvunë për para Sali Berisha komunista. Po s'po hy mane. Ta shi mane unë po të thëm një diçka. Që unë përmena, shi përpse përmena këtë gjana? E përmena këtë gjana sepse mja hap fjallin e ditit edhe mi thanë. Kjo shpi bot duke ardh duke vun regula, kjo shpi bot me njerës që kanë një platformë që shta bashkojnë Partinë Demokratike. Dhe unë i kam besuar Edith Harxhi se kam 3 vjetë që e di që Edith Harxhi nuk ka, ka pas oferta dhe nuk ka qenë nga ato që ka vu karrierën e vetë se përshko në porreja atje po merë një post për deputet. Edith Harxhi ka ko që qëndron dhe kërkon Partinë Demokratike të forcohet. Për të forcu Partia Demokratike nuk bohet për pa e fillu mi respektu regullat të seksioni e deri të kryetarit për dëshet. Që që unë për mane për të shpjegu, edhe se si e më ndonë që mund dërtojt Partia Demokratike, edhe se si janë rruga për të rëzuhet dhe ramën, kësë atje se jemi a kjo atje se e ditit edhe unë ju resursuese. Atërë ju falenderoj gjithëve që keni ardhë. Jo, kam më mirë dhe... Jo. Ndihem shumë, Rejko, falenderoj. Unë ndihem e ndërume shumë që janë para jush. Ka qenë një kohë shumë e shkurtër, vetëm 2 javë, për qëtit 74 degë. Nuk i kam shku krejt, po në këtë zonë kam zgjedhë Malësinë e Madhe për të ndërru. Keni emër të madhë, edhe pikrisht sepse keni bërë një fetore të mirë, për këtë arsye kam menduar që duhet me ardhë këtu. Ka qenë një periudhë shumë e shkurtër edhe pa rregulla loje dhe gara gjithashtu si është bërë, sepse ne kemi kërkuar që gara të bëhet siç ka qenë shkruajtur me statut 22 korrik. Edhe kjo mund na jepte mundësinë edhe me pa rezultatin zgjedhor përfundimtar, se ende nuk është certifikuar rezultati. Edhe më pas me diskutu dhe më pas se çfarë do të bëshim dhe se si do ta zgjidhnim kryetarin, kushdo që të ishte kryetari, kushdo që të ishin kandidatët. Por kjo nuk u pranu, edhe kryetari rendi që të afrohet datën e zgjedhjeve vend 13 qershor. Ende pa u certifikuar rezultati zgjedhor i përgjithshëm në vend. Vendosa për dy arsye me kandidu për postën e kryetarit të partisë, natyrisht më shifni zonjë, thoni s'ka bë, nuk kanë ndodhur më parë që të kandidojë zonjë për kryetarit të partisë. Po ka edhe dy zonja që janë të fortë që mund bëjnë më shumë punë se do burra. Ndonjëherë. Kështu që jam e sigurt për këtë që nuk do të më paragjykoni. Sidomos malësorët nuk paragjykojnë në këtë aspekt. Unë jam njëri që kam jetu për shumë vite, kam punu në Kosovë dhe njof shumë mirë mentalitetin e malësisë në përgjithësi. Tani, janë dy arsye pse unë vendosa me kandidu. E para, sepse më emroj, më dha besimin grupi për PD-n, që është një grup i disa individ, ve i përbën nga disa individ, të cilët janë antarët Partisë Demokratike, janë Parti Demokratike, s'kanë pas asnjë herë në ide më u largu nga partia, po me qenë vetëm parti, dhe kanë kërku një reformë partisë, që për i vitit 2017 e këtej. Me distyre është edhe kryetari këshillit kombëtar, zotin Ishani. Tani, arsye e dytë pse kandidova, vendosa me kandidu është, sepse situata në vend është shumë e rëndë. Gjithë qeveria e Diramës në këto 8 vite, është i qeveri që i ka bëtë gjitha zezat. Demokratët janë me të vërtet shumë dëshpërum, jo vetëm me daljen nga parlamenti, po kryesoria njërë është marveshja e 18 maj 2017, që ne ende nuk e dim se qarë është diskutu, qarë është bonat marveshje.
E vetëm e gjë që dim është që u vendos që do, që do këti qeverit për bashkët 3 mujë para zgjedhjeve dhe qeveria e për bashkët me gjithë ministrin e mrendshëm që morëm ne nuk arriti as me siguru zgjedhjet jo. Edi Rama dhe gjithë qeveria e ti janë qeveri janë një për dëmbejset byros politike, me cilët ne kemi vujtë gjithmonë. Kështu që për këtë arsye unë mendova që ka ardhë momenti me tregu që ka një fije, ka meti fije morali në këtë vend. Edhe këtë fije morali duhet me tregu dikush. Duke qenë se kam një eksperiencë gjatë parti rrëth 30 vite, jo rreth, po 30 vite për. Dhe kam fillu që në djetor të vitit 90, gjithë shka, në 8 djetor kam qenë në sheshin liria, dhe qyteti studentit e kam vazhdu gjithë rrugën time në Parti Demokratike, vendosa me e bë këtë garë, sepse mendoj që ka ardhë momenti që partia jonë të ketë një ndryshim të matë. Partia duhet më shkund nga femelet, e tha i pseni pak për para. Ne nuk mund të vazhdojmë në asnjë mënyrë nga humbje në humbje. Ne nuk mund të vazhdojmë në asnjë mënyrë që të bëjmë ato gabime, jo vetëm të këtyre në 8 viteve të fundit, bëjmë edhe gabime që kemi, të përsërisim gabimet që kemi bërë më parë, se kemi bërë gabime edhe më parë në shumë. Për këtë arsye, unë kam paraqit një program. Në këtë program, gjëja e parë që unë theksoj, është fakti që partia jonë duhet i kthehet frymës antikomuniste. Ne jemi largu nga frymë antikomuniste gjithë këto vitet e fundit, këto 10-15 vite, 20 vitet e fundit. Që do të thotë që ne na duhet pa tjetër të bëjmë një këthim të kato ideale që kemi nisë në vitin 90, gjithë shka, duke kërku një ndjes publike i herë për gjithë shka që ne nuk kemi bëjë gjithë të vite, 30 vite, për shtresën e të persekutuarve politikë. Jam e sigur që mes jush ka shumë nga familje tila, sepse di mirë se sa ka vujt Malësia Madhe. Dhe çështja e trajtimit të viktimave të komunizmit në Shqipëri nuk është një çështje që trajtohet vetëm me dëmshpërblim, me një dëmshpërblim financiar, që dhe ai s'është dhënë ashtu siç duhet. Është një çështje e cila ka të bëjë me dëmshpërblimin moral, edhe me një rivendosje në një drejtësie në këtë vend, sepse janë ende anëtarë të sigurimit të shtetit, janë në qeveri, janë në gjyqësor, në drejtësi, kudo. Dhe akoma gjykojnë, ne kemi ish prokuror, ish hetues, cilët kanë bërë reformën drejtësisë sot. Pra mendoni. E shumë e shumë tjerë. Po tillë ka edhe mërena në partinë tonë, mos kujtoni se s'ka. Ka boll partia jonë ish anëtarë të sigurimit të shtetit. Edhe ne nuk e merit me i pastru. Prandaj për këtë arsye unë kam propozuar programin tim një ligj për dekomunistizimin e Shqipërisë, të vendit, që duhet filloj që me hapje në dosjeve të sigurimit të shtetit, po kjo hapje dosjeve duhet filloj nga partia jonë rreth parë. Unë nuk po them që këta njerëz, edhe ata që kanë qenë antarë partisë punës, ne me i herë të themi, hajde po i nxjerrim nga partia qysh sot, po të paktën ne duhet jemi drejtë, ne nuk do të vendosim poste drejtuese, nuk do kenë funksione të larta në parti, në të njëjtën kohë. Urdroni? Po, edhe duhet pa tjetër që ta bëjmë këte për hirë të asaj qëfar kanë bëjë gjyshërit tanë, apo prindrit e mi. Gjyshërit e mi janë sugjurnos në knetën e maliqit. Arsye vetme ka qenë sepse kanë qenë pronarët liqshëm, kanë qenë kulak. Më tha pak për para kryetari, familje kulakësh. Unë jam pikrisht ajo familje e kulakëve Tiranës. Edhe ka ardhë moment të dytë, këte kam si pikë dytë programet që ne duhet të bëjmë diçka edhe, jo diçka, ne duhet të bëjmë rrëth par një kërkes, një ndjes publike për mos trajtimin e pronës dhe pronarëve të liqshëm. Ne këto 30 vite, edhe nga ana jonë, mos shifni vetëm Edi Rama, se Edi Rama nuk ka ndjesi fare për pronën, e ka zero ndjesin e pronës, a i vetëm merë prona. Po, pikrisht, ashtu është. Ndërsa ne, edhe nisë kemi bë, nuk kemi bë në i gjotë madhe për pronën, për kundrazi. Tashi ne na duhet kërkojmë ndjes publike i herë për gjithë shka që kemi bo, se ne kemi përfundu me titullin ish pronar. Dhe ne simi ish pronar, po jemi pronar të ligëshëm. Që aty duhet filloj. E dyta, duhet pa tjetër që ne të vendosim një program, një projekt të rinë Partinë Demokratike, kur të vi kryetari, apo kryetari e re, që të thot që nga momenti që ne hymë parlament, kur do që të hymë pavarësisht që jemi opozit, ne duhet propozojmë një projekt ligjë për këthimin 100% të pronave të shqiptarëve që kanë ngelë të lira, pronat e lira. Natyrisht që faji jonë i madhë është ligji 7501. Që ai ligj natyrisht i ka penalizu shumë shqiptarët, sepse kanë hynë tokat e tjerëve. Nështë kjo nuk ka qena që fort Malësi edhe në zonat veriut Shqipnis, po të shifni nga Tirana e një jug,
E pra, nga Tirana, e njug është krejt e zaptu me toka e pronarve të ligjshëm. Këtu nuk kam funksionu, sepse bravo ju qoftë ju e keni rujt tokën tuj, shpinë tuj e të gjitha. Po, e vërtet, është e kaluit kanuni, e pikrish, pa pikrish, po, se kanuni, sepse zotri, e dini pse, sepse kanuni ka qenë maj mirë se çdo kushtetut që kemi bëne, t'ju them drejton. E vërtet është. Pa. Tani, e dyta, e treta që vjen këtu është, ne kemi largu dy shtresa nga partia këto vite. E para është shtresa mesme, që janë intelektualet, elita e kombit, kemi pas elit në mrena në parti, janë largu. Qofse Shqipni zësi është parlamenti, sot është parlamenti më i rëndum përsa i përket shkollimit, sot për sot. Por, ne kemi largu rinin. Mu po më vjen shumë mirë që këtu për herë të parë, është dega e parë që gjej më shumë të rinë, se sa ata që të cilët janë moshtë mesme. Dhe bravo ju qofte dhe përgëzoj dhe kryetarin e të gjithve juve që keni bërë këtë ndryshim, sinqerisht. Tani, a jeni ju të forumit rinor? A ka këtu të forumit rinor? Ska. Jeni moshtë madhore, më të madhe se të forumit rinor. Të dyja. Atyre, apo dini ju që forumi rinor i Partisë Demokratike ka 34.000 antarë në gjithë Shqipërinë. Në këto 34.000 antarë, vetëm 1.000 antarë mund të votojnë në zgjedhjet e Partisë Demokratike. Pse? Sepse jo të gjithë antarët kanë të drejtë votë, nuk janë antarë të Partisë Demokratike. Po, pra, pikërisht, unë këtë du me ndryshu dhe këtë i kam kërku. Në programin tim këtë kam kërku, kam bënë një takim dhe me forumin rinor pra një javë, në selinë qendrore të partisë. Edhe unë këtë kam kërku, duke qenë se kam punu shumë me statutin e partisë, e kam kërku edhe në 2017 në këtë gjë, në këshillë kombëtar, ne duhet që të gjithë antarët e forumit rinor të jenë edhe antarë të Partisë Demokratike. Natyrisht me dëshirë se ne jemi parti e dëshirës, jo me detyrim. S'ka detyrim të ne. Por duhet të kenë drejtën e votës mrena në parti, sepse këta janë ndjem që ndalin çdo protest. Këta janë ndjem që përfundojnë para burgim fund fare. Këta janë ndjem që kanë një kontribut të jashtëzakonshëm sot. Vej veten time kur kam qenë në moshën e tyne, vitet 90. Tani, për të bëtë gjithë këtë mundur, ne na duhet rrath partë ndryshojmë regullat e lojës për ti. Që ti e ndryshime statutore, për ti e ndryshoj, duhet të ndryshoj statusin. Unë e kam bë propozimet e mija që në vitin 2017, po ato nuk u pranon. Në këshillë kombëtar, kam qenë antare e këshillit kombëtar për shumë vite, por në këshillit kombëtar duke qenë se ka shumë antar, 300 ca antar, nuk digjohet zonin që të kujtë. Pra, ajo që farë kërkoj unë është që vendimet të meren nga dega. Vendimet që kanë bëjnë, propozimet për lista kandidatësh, për deputet, propozime për lista kandidatësh për këshilla bashkjak, propozime për lista kandidatësh për bashki, dhe për kryetar dega duhet vinë nga dega. Nuk mund të jenë më kompetencë e kryetarit të Partisë Demokratike në Tiranë. Ato duhet i bëj propozime dega, duhet miratohen dega, ato duhet i shkojnë Tiranës. Pra, ai synimi im është që t'i kthej partinë, t'ia kthej antarësisë partisë. Aktualisht antarësia nuk merr vendime për sa i përket partisë. Dhe kjo ndodh kudo, në gjithë Shqipërinë, ku kam qenë, gjithë degët që kam qenë, është e njëjta situatë. Madje ju keni qenë mirë këtë radhë sepse dhe keni fitu, por po të shihni degë tjera që kanë një 12 vjet, nuk kanë fitu, por nuk kanë përfaqësues në lista. Nuk kanë përfaqësues këshill kombëtar. Edhe është me të vërtetë gjendje e rëndë. Edhe njerëzit ju kanë ardhur. Kuptohet humja e fundit e përgjithshme, situata e fundit që është kriju, na ka kriju probleme shumë të mëdha, sepse njerëzit janë shumë të dëshpërum, antarësia është e dëshpërum. Ka 8 vjetë në opozit tani, janë 8 vjetë larkë punëve, janë 8 vjetë me bizneset mbyllura ose bizneset që janë në detyrime shumë të mëdha ndaj shtetit, sepse ky shtet vazhdojnë, kjo qeveri vazhdojnë akoma vendosë gjoba. Shifni qarë pëndodhë të ditë të fundit me ndërtimet në bregdet, që kanë fillu me i rajë gjithë ndërtimeve në bregdet. Ashtu? Edhe kemi, pra, arbitrariteti ka arrit deri në atë pikë sa që ne duhet të reagojmë. Tani, në mënyrë që ne të fitojmë një palizgjedhje normal në rang kombëtar, ne na duhet pa tjetër të organizohemi mirë, ne duhet bashkohemi në rreth parë. Gjatë këture 30 viteve, ka kaq shumë flukse që kanë dalë jashtë partia, që janë largu nga partia, për arsye të ndryshme. Njëri për qef mbeti, tjetri se ka dash, tjetri se s'ka dash.
E para duhet bashkimi. Atë që ne kemi bën 2005-ën, që ka bë Sali Berisha në 2005-ën, duhet më e kthy patjetër bashkimin rreth partisë. Tani në zgjedhjet aktuale, ne kemi pas pjesëmarrje përgjithshme në zgjedhje ka qenë 46.2% në gjithë Shqipërinë, në rang kombëtar. Në 2017-ën ka qenë po 46%. Do të thotë që ne nuk kemi arrit me ngrit pjesëmarrjen. Po, kanë hik 360.000 kanë hik. Jo 500.000, 360.000 janë largu. Po ka, po, e di, kanë parasysh të gjë, por janë edhe shumë nga ata të cilët ka gjenerata të reja që janë fut në lista votimi. Diku te 7% që është fut në këto vit në 12 vitet e fundit. Po, po, e kuptoj. E di shumë mirë këtë histori sepse e kam pa me shifra, e kam pa me shifra të gjithën. Megjithatë ne duhet shohim ku i kemi gabimet tona. Ne duhet shohim ku i kemi ne gabimet tona. Kan hik djemt jashtë, është vërtet kan hik fëmit jashtë. Po ku i kemi ne gabimet tona? Pse s'kemi arrit ne me bë për vete atë përqindjet popullsisë që nuk ka dalë me votu hiç. Që është Urtro? Oj, i ka ble. Dakor, ai i ka ble. Tani, fal, ta mbarojnë. Ta mbaroj unë dhe ne pastaj bisedojmë. Kryeblak, thotëm. Ta mbarojnë si ashtu, shpalos programin, atë që po. Po, si platformë pastaj juve mund të flisni në klir. Pastaj mund të diskutojmë lirë këtu. Tani, arsyet pse kanë humbë këto zgjedhje? A janë vjedh, a kanë humbë? Hajde ta gjejmë. Deri tashi, pavarësisht se çfarë kemi bënë ne, që kemi çuar gjithë rezultatin, e kemi çuar në kolegj zgjedhor, ende nuk ka një rezultat. Domethënë ne nuk kemi pa që kolegji zgjedhor na këtë dhënë drejt deri tashi. Tani keni parasysh diçka që ka 30 vjet që ne diskutojmë mas 30 vjetësh sa herë që humim që na i kanë vjedh, na i kanë manipulu, ka arrit një moment që kjo duhet të përfundojë, sepse janë lodh shqiptarët, janë lodh demokratët. Tani ne duhet bëjmë diçka më tepër, duke ditë që ata vjedhin, duhet bëjmë më shumë të ngrihemi mbi vjedhjen e tyre. E bëjmë. Ne e bëjmë atë. E bëjmë duke u bashku. E bëjmë duke vendosur disa rregulla loje. E bëjmë duke bërë një rezistencë. Sepse rezistenca bëhet në momentin që largohesh nga kuventi. Mos të birin kokë. Në momentin që ne dalim nga parlamenti, ne duhet bëjmë patjetër një, duhet bëjshim një rezistencë. Siç tha Ipsini, urdhroni siç kemi bën 90-ën, tulemi aty në shesh, siç kanë bërë rumunët përpara disa muajsh, tulemi aty në shesh dhe mos ngrihemi nga sheshi. Kjo është rezistenca. Jo më era kryeministrisë 3 herë, the qarkë dhe pastaj më kthyn në shtëpi. Nga ana tjetër, ne duhet patjetër që të kuptojmë që zgjedhjet nuk fitohen me 3 javë zgjedhje, me 3 javë fushat. Zgjedhjet bëhen me, ne kemi pas 8 vjet në dispozicion. Ka, e dini që ka qendra në të cilat, siç janë Durrës, në Elbasan, në Vlorë, që janë vendosur njerëzit në detyrë në datën 31 mars për zgjedhjet e 25 prillit. Ju e dini shumë mirë sepse jeni njerëz fushatash. Asnjë gjë nuk fitohet për 3 javë. Ajo e fundit çfarë do t'ju them është në platformën time un parashikoj, kryesorja është kjo. Ne duhet bëjmë zgjedhje normale të listave të kandidatëve që duhet jenë vetëm dhe vetëm kompetencë degëve. Jam e sigur, në qofë se ju, në qofë se kjo degë, do të kërkonte, filan person, do të zgjidhshit me zvetet ju, do bërë një zgjedhje normale mrena lojtë, do zgjidhni se kush duhet jetë kandidat për kryetar bashkie, ajo duhet jetë dhe ajo duhet merret nga Tirana. Jo ta caktoj Tirana në orën 12 natës dhe të thotë ky është personi që do jetë në listë. Sepse këto lloj vendimesh arbitrare na kanë marrë në qafë. Dhe ne kanë shpërbë partin. Ju e dini shumë mirë se keni pas eksperienca të më parshme, me gjithë të historisë, se si janë përqa degët, se si janë përqa strukturat shpesherë, kështu që ne nuk mund përsërisim një të situata ma. Tani, t'ju them të drejtën, ju jeni ndër strukturat më solide që kam pa, deri tashi, unë kam shëtit rrëth 50 degë këto ditë, por ndër strukturat më solide jeni ju. Kështu që unë, kjo është platforma ime, unë jam e sigurt, po ju premtoj diçka. Unë jam mrena në Parti Demokratike. Çfarë do që të ndodhi, mbas datës 13 qershor, unë jam aty. Unë nuk lëviz në partin. Dhe ne do vazhdojmë reformat, ashtu si që kemi nisë, ne do vazhdojmë kërkojmë reformën, që do t'jetë ngritja e partisë, po partia duhet shkund nga themelet, sepse ne si jemi kurkund dhe ne nuk fitojmë të zgjedhjet e ardhshme,
mas gjithë këtyre humbjeve duke dorëzuar të 61 bashkitë. Ne nuk hym në reformë territoriale, që do të thotë ne dorëzuam 360 bashki e komuna bashk. U vendosi Edi Rama e ndryshoi reformën, e bonin reformën administrative, çoi në 61 bashki dhe ato i dorëzuam në fund fare. Dhe ne sot nuk kemi as këshilla bashkiak as gjë. Mendoni sikur të jenë zgjedhjet e ardhshme në tetor, zgjedhjet lokale, se si mund të jemi ne sa të paprgatitur jemi sidomos duke pas situatën aktuale të dëshpërimit kaq të madh demokratëve. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe jam e gatshme të përgjigjem çdo lloj pyetje, edhe të bashkëbisedojmë bashkë si dëshironi ju. Ju faleminderit. Çesa. Ju lutem. Një pyetje më morë vetë, që deshta me të bo, edhe në gëzove pa mas, kur dhe që gjithë si qkoj puna, unë jam pjesë në partijë demokratike, vetëm aty. E mbahet shefi, sas dhe në kushti, edhe për atë zotërinë atje, atë mansurin të. Ta që kam një gjatë jetër që unë kam njekë vazhdimisht në për studio në për gjana. I tu mund të kacafit na jena shpi, jena vazën, jena motra, jena qatë duesh. Shumë gjana t'i vuna menën edhe i të shkatole. Kam vetëm një delikates që e kam birë në zemër. Ta. Kur një studio the që edhe kryetari në detyr është në ngrada në Amerika, jo, a ishte një lapsus i joti, apo që nërën prapë kjo gjatë. Ta të regurëm. Jo, ti u përgjigje më njëherë? Ka çkisho. A ka problem që ndroi ulur se po bash bisedoj? Pa bash bisedoj para prezantimin nga ne, zonë zakone kam u çum kam. Edhe unë zakone kam u çum kam, po tash jemi po bash bisedoj. Qofse done. Tani për asnjë moment unë nuk kam thonë që është non grata. Unë jam pyet nëse zoti Basha ka shkuar në Amerikë dhe kam thënë zoti Basha nuk ka shkuar në Amerikë dhe nuk shkon në Amerikë. Sepse me sa kam unë informacioni është ndalu viza. Në qoftë se Zot, kjo është e gënjeshtër, letë ngrijet zoti Basha ta përgënjeshtroj. Dhe kam dy javë që po presë përgënjeshtrimin, s'ka bë kush, asë përgënjeshtrim asë gjë. Unë jam një person që punoj me institucionet e huja, normalisht. Edhe dido gjonat, cilat kuptohet, janë gjonat dhe konfidenciale, por fakti që zoti Basha ka 4 vjetë që nuk ka shku në shtetet e bashkuarat Amerikës, që prej 2017-ës ka pas disa ftesa, ka pas ka tentu disa herë me shku, me u taku atje, edhe para zgjedhjeve, unë pikrisht këtë përgjigje kam dhënë. Tani, zoti Basha, le dalë dhe ta përgënjeshtroj këtë. Por non grata nuk kam thënë. Non grata është ndryshe me të ndalu, është ndryshe me u bë non grata dhe ndryshe me ndalu vizën. Viza amerikane, apo viza nuk tipet këtu në ambasadë, ndërsa statusi non grata tipet prej anej. Kjo është përgjigja ime. A ka dikush një gjë se Vete vota për këtë djallë në anë kandidaturë? Jo, unë jam kandidatura. Vete në tonja është kandidatura. A i ka ardhë me më prezentu mu? Jo, që ka ardhë. E a i blenjë atje? Po, a i blenjë atje? Jo. Këtë që në ditë në vetë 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 Lutëm, nuk është rëndësishme, ne nuk, ju lutëm edhe, ne nuk ftojmë kënë, asë nga kandidaturat. Kandidaturat është zonë e ti, kandidaturat banë një, ose vetë, ose zakonisht me sekretarisë, ne në banë nga sekretaria e qendrës, mënyra dhe dita dhe ora e zonës, për me bë takim me kryesin. Unë kam kërku me ardhë me bë takim. Unë du t'jemi sinqerë, sigurisht, du t'jemi sinqerë, nuk e ndihu me dhe mirë, sot. Kjo është e familjes tonë, kemi element që du të kishë kënë pjesë në këtë takim, se ne e në mbërra familjes, dhe detyra jonë dhe morali jonë, dhe për tërgu ofisikrim tonë, dhe atë qëndresin tonë, du të jenë gjithë cilin në antarët e kërësis tu, që mungoj një pjesë. Dhe ka 3 ditë që ne kemi nëzirë të grupi i kërësis. Dhe unë në gjithë zonën e respektojmë, por unë për të mbërra familjes tonë. Dhe të gjithë ne, ku do që t'je nga ta kandidat, deri me datën 13, për mu janë të gjithë një lejtë. Ljudëm, me datën 13, me qëse kemi edhe zonjën të mkra, me datën 13, besë janë të shanë pjesë medjave, apo kamra? Jo, sësh media, mos kemi nështë. Atëhe, me datën 13, do i siguroj edhe zonjës, edhe cilido nga ne,